që të rambujes, pavarësisht po që ishtë vetës kërë ministrit të në tënë të të bëndë, e kom pak fështirë të aparamenej, ku vendin e, e 99-ës të u mbledhë, që është dalë nga zgjedhjet e 98-ës nëse gjithnje i përmbami, ati konteksti, pak oja aktisorit është pak ma vjetër, por është të para pavarësis. A vlenë këto paralele edhe a, a vlenë poenta që nuk ka nevoj diçkat miratot në ku që tjetë obligative për shtetë? nëse do të ishte mundur, gjithë sa onë të në të kuvendit Kosovës do të është bëja. Pra, por me qenë se kje nuk është mundur, pasojate, pasojate e mundur, ne duhet i diskutojnë pasojat e sot me. Konsideroj që përvesë se nuk mund të ngritin këtu paralele, e shë edhe si geologike, pa arsutim politik të qëndrushëm, atës e shfarë e thëtë deputeti në fjallë. E para marveshja e rambujes, para qëtë ga dishmërin e Kosovës për të marrë një zotim dërkëmtar, dhe duke, nga e gjith Nga përfasuset të Kosovës, pa përmend këtë strukturat e veçanta, president, qeveri, ose diqka tjetër, flasim për përfasuset e shqiptarëve të Kosovës të cilat kanë qenë të përfshirë në një konflikt nërkomtar dhe të cilët e shprejnë nga dishmërin për të marë për siper në emër të publit të Kosovës, kjo është që është që e parë. Në përrudën kur flasëm nuk ka pas asë të institucion të Republikët të Kosovës që ka qeni një orë në aspektin dërkomtar. Kanë qenë të një orë dhe të pranuar si palë ndër luftuse, kjo është shumë e rëndësishme për, për, për neve dhe prandaj kjo është një nga pikat e forta që ka pas Kosova në procesin e Atisorit, ose atisarit, ose pakoj atisarit, është obligim dërkëmtar të cilën Kosova e ka marrë dhe ka pranuar si të, të tjilë. Por ne edhim se ajo asë njerë nuk është pranuar nga pola tjetër dhe asë njerë asë që është vendost për diskutim në kshilin e sigurimit, ku pas taj do të eventualisht do të mund të kontestuoj ose kontestuo jo, ose dhe të pranuoj si tjilë dhe redhemisht edhe Kosova eventualisht të pranuoj si shtetë për mes organizatës e kumëve të bashkuara. Pra, dhe ndërti, ngritja këtyre paraleleve konsideroj që ose ka të pasort, ose ë rëndësishme se sa që duket. Nuk ka nevojë të shfaqet çelë të tillë. Marrveshja e Washingtonit është marrveshje e Kosovës dhe tregon do të duhet të tregon te gatishmërinë se Kosova të sillet si shtet dhe është e gatshme të, të sillet si shtet me partnerin kryesor në rrugtimin e sa që do diskutuo këtu. Por mungesa e kulturës politike, mungesa e njohjeve elementare, mungesa e njohjeve të marrëdhënieve ndërkombëtare dhe të obligimeve të së shtet dhe madje edhe disa elementeve themelor të drejtës ndërkombëtare na ka sillën këtë situatë të cilën e, e gjejmë kuvendin e Kosovës. Po flasim gjithë nje për disa krasime me.